Tashmë duket se skema e re e Ballkanit po bëhet edhe më e dukshme e që përfshin ndarjen e re, e cila natyrisht është bërë në takimin e Gjenevës ndërmjet Joe Biden dhe Vladimir Putinit. Boshnjakët si palë dëmtuar në proces kanë qenë të parët që janë zhgënjur, e kjo u shprehur edhe me një protestë në Sarajevë. Një grup qytetarësh, pjesë e disa organizatave të shoqërisë civile, kanë protestuar përpara selisë së guvernatorit ndërkombëtar për Bosnjën dhe Hercegovinën, ku kanë shprehur akuza të forta ndaj Matthew Palmer, të dërguarit amerikan për negociatat mbi kushtetutën e re të vendit. Kushtetuta pritet të përcaktojë të ndarjen reale të vendit në dy entitete që më pas do të çojnë në bashkimin e Republika Srpskas me Serbin. Grupi i qytetarëve u mblodhën jo shumë larg ambasadës amerikane duke kërkuar që presidenti Joe Biden të ruaj sovranitetin dhe integritetin territorial të Bosnjë-Hercegovinës. Është i njëjti grup qytetarësh që protestuan para ndërtesës së përfaqësuesit special ndërkombëtar javën e kaluar, duke kërkuar të ndalojë antarin serb të presidencës së Bosnjë-Hercegovinës Milorad Dodik, ndërsa rendi kushtetues dhe juridik po shkatrohet në një entitet. Republika Srpska, Zoti Palmer po krijon një end tjetër, pohojnë protestuesit. Një pankartë shkruan të Palmer faleminderit që na dorëzove të rusët. Në pankartat që mbanin, shkruhej gjithashtu, Biden të vizitoj Bosnjën, sepse vetëm atëherë, si që thanë ata, do të ndodhi ndryshime. Ky zhvillim shumë i rëndësishëm, në fakt nxjerr në pa që gjërat po lëvizin në Ballkan, e një plan i ri po bëhet gati nga fuqitë e mëdha për rajonin, një plan që duket se i ka dhënë Rusisë një hegemoni në botën serbe, e në veçanti në Republika Srpska, që sipas gjasave nuk do të varet nga Sarajeva. Po çfarë efekti do të ketë ky plan me Kosovën? Qartësisht që gjërat po shkojnë drejt mbylljes së çështjes së saj për njohjen nga Serbia dhe hyrjes në OKB. Po cili do të jetë çmimi? Çfarë parashikon ky plan? Ende nuk dihet, pasi gjithçka po bëhet me kujdes që të mos bjen në mina rrugës, por megjithatë, logjika e Republikës Srpskas që largohet nga Bosnja e varros planin e zë etnicës në Kosovë, pra të asociacionit të komunave. Po ç'do të ndodh me katër komunat e veriut? Mediat serbe dhe ato ruse flasin pikërisht për këtë pjesë si pren që kërkon Beogradi dhe Moska, por si dhe sa, kur dhe në ç'mënyrë? Kjo duket se do të jetë agjenda e ditëve dhe muajve që vijnë, e që shpjegojnë atë çka ka ndodhur si për targat apo për operacionin antikontraband. Serbia ka dashur ta bëj fakt të kryer në veri, por Albin Kurti nuk e ka lejuar pa një marrëveshje. Megjithatë, ngjarjet në Bosnjë tregojnë se situata po precipiton shpejt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.